Rreshqitë e shiut kanë krijuar probleme edhe në qarkun e Lezhës. Sipas të dhënave zyrtare të emergjencave civile, gjatë natës e deri në orët e tregës të së dielës, kanë rënë rreth 100 mm shije për rrjedhoj, janë përmbytur rreth 300 hektar tokë bujqësore, 200 në fushën e Torovicës dhe 100 hektar në zonën e Tërëshit dhe Spitenit të njësisë administrative Zejmen. Edhe në bashkinë Kurbin janë përmbytur 10 hektar tokë bujqësore, zonën e Gjormit dhe kryqëzimin e Patokut. Gjithashtu rreshqet e dendura të shiut kanë shtuar ndjeshëm nivelin e prurjeve në lumenjtë Drinë, Gjadër, Mat dhe Fan, por aktualisht nuk paraqesin rrezik për dalje nga shtrati. Rreshqet e shiut kanë sjellë rreshqitje dherash dhe gurësh në rrugën e Kombit pranë zonës së Repsit në Mirëditë, por pa krijuar probleme në lëvizjen e automjeteve. Gjithashtu nga Moti i Keq ka ndërprerje të energjisë elektrike në disa zona, ndërsa situata e krijuar po mbahet nën monitorim të vazhdueshëm nga emergjenca civile në tre bashkitë e qarkut të Lezhës.